E po sot, sërbët në veri protestuan dhe e kërkuan të reqin në njësive speciale të Kosovës nga ai rajon, pas plegosje si një bashkë qytetari të tyre. Protesta është mbajtu në Zveçan, në rrugën kryesore, e cila nga banorët lokal njët me emrin të ura e bistricës. Të pranishëm në protest ishin edhe i kryetari dhe në kryetari listës sërbe, Goran Rakic dhe Igor Simic, Lista Sërbe edhe më herët ka kërkuar të reqin në njësive speciale të policisë e Kosovës nga Veriu, që është edhe një nga kushtet e tyre për të këthyër në institucionet e Kosovës.